Quindi youtubera, quindi gamera, mirëseret në Gamecost TV. Unë jam Eci, sot erdhe me testu këtë Mercedesin që e keni po video në dje. E keni pëlqy, po para se mja nisë qësaj videos, fam deri që keni ndiku që e keni amor për mbi 500 lajka. U konë video e mirë, që është të që ndese doni me vazhdu edhe na i mods tjetër të mirë. Unë e kisha pas qef mi po për mbi 500 lajka. Edhe taman jo mbo kështu si kur ky polic unisi speciale edhe qëtu jena në aeroport këtë në aeroport të tregori në elë qytet edhe qëtu në garaj e kena bishën shumë është i mirë po duhet first person me dalë për me këqyrë qëto e që këqyrë e një jere për këqyrim kështu e tash që do në me bo që të video. Normal është që dëna me testu na këtë kërë që është po hecë po dëna mi andru edhe në gjyrat edhe po ky krom po rinë mas bukri se qërë një veç që të felën e sot mire i ko veç qërë një për para që është ky kërë definitivisht e ka fitu zemrën teme për bukuri ky kërë është ka pak Mercedes është shumë i mirë nëse më shini të luqë është që me qëto kjerë e Mercedesa, BMW-a e këto sende tjera, djeni se këto janë veç në mod, nuk është DLC-re ose diçka se shumica për juve ka thonë në që ato komente ka thonë a është DLC-re. Në GTA 5 nuk ka BMW-a, nuk ka Mercedesa, nuk ka Audi-a vetë GTA-ja që i prodhonë. Du me thonë veç që i bojnë modifiku me këta që i bojnë njerëzit, i shtinë Mercedesa e këto. GTA-ja e vën pamjen e Audis Bugatti të krejt po e jep një emën tjetër edhe shenë pak ja ndryshon mos më ko njejt tash nga që do nga me bo do nga me hinë që të kjerë e shini tash edhe pak veç të jardhezin dritat une që ky që e ka modifiku e kumë pamë komentë aty se ko me bo një update për me ja bo dritat në basë se nuk pidhezin. Më përpara është qëra që është përpara shumë është i mirë zonin për qenë shumë tash që të qenë dritë e qitëm edhe një herë tash po do nga me hi me këshyre na mi andreq qëfar në gjyre ose diqka tjetër me një herë e kena qëtu paint menu që ku i kena primary color mundem normal në gjyrat mundem i ndru qëfar e dojmë metalik ta nëzojmë një pozit ma mirë për me po që është të që qërëni edhe kjo pirin ekstra po që si ka do është kjo kjo është mat ej për mi najtë se cila në gjyrë mi ndajtë si kur ku zdi njeri cilën gjyrë mi aloni metal, qërë një veç këtoj, qërë e gold qërë një gold posh zote qëfar sandi e kë kërë qështë ka fitu zemrën të eme, nështë ka fitu edhe zemrën e mi veç krom jo krom felnet nuk kem qka mi angut këtina, që ka kjoj secondary color zbo dhja që ka po i ndrohet full krem, krom është kjoj aero krem full o kjoj a po i ndrohen këto onë është që te gumat e te këto këto mundë me po nese him pak një hije me to qështu që më do këtë mundë me po po im qështu në gjys edhe për ndreqim që ku përshin i këto vija që po ndrohon po shkojmë me mat që një të dritat sa ju shtu me mi shtu kaltër të dhe krejt po blu tja lezim dritat edhe kuq mirë
Po nejse zdone mu fokusu fort. Në që të sende. Këto detaje estetika gjithë. Po në më e mire, po pjallojmë në Chrome. Që shë ka pas. Që ta është dyjat. Për një herë mund të vindru. Kuq. Chrome. Fairness mundet. Pain, fail, 20%, 40%. Dirty. A din mja bo gjyren pak si zhilt. Po ja. Kjo perle është e mirë. Pse po thon perle. Kukush nëse nuk e din dikush qka është perle. Perle është kombinim shumë i ngjyrave, kombinojnë ngjyrat, cilat e ndrojnë ngjyrën sipas kohës ose sipas dritës. Nëse jam dritë, ky tash doket në një ngjyrë tjetër, nëse jam natën, ky doket në një ngjyrë tjetër. Perle, 2-3 ngjyrat kombinuara, apo ditën o non stop konstant në një ngjyrë tjetër. Tash un peloçet të kërcë ashtu që krom qysh është, edhe na mundem me testu. Që një ndim parë aty. Po mi pru shumë moca interesante edhe normal gara edhe krejt. Se tash e kom regulu GTA-n. Se nuk kom pas vende për GTA, e kom pas hard diskin e vogël. E kom shly puna për me mujt me bo do video. Që ta edhe kom lujt Xbox pak ma shumë GTA. Po kom mundu me lujt opet një Xbox GTA. Po normal edhe në PC se mbjen ma let. Mi bo videot edhe mi ndrejsh. Qeko i kena aeroporti, na tash munde me fry njerë qëto. Zoni shumë i mirë. Edhe unë pëlqen Shvecia këti, na tash dona me këqyrë. Mi aqit sa hec nërë kë. Ndë po provojmë njerë qyri ma e ka kë. Këtë menu nësët e kom instalu qështu që zdje e ko se pas ka ato Add alarm, qëre, muj me ndrejt që i muj me ndrejt këto njëve falqes brakes, race brake alo, transmission alo, si ja di këto send e këti armor 100% pja bojmë armor po pak nuk nashkon që ashtë shpejt kër është armor. Ma pak shkon. Nuk e pas ka që kjo për kilometra kom kjere sa du une qëfare du krejt kjere që kjo DLC-ja moci që është që e kom instaluat moci që i ka kjeret edhe DLC-s 3 që e ndore ato kjeret mbreta për miqute nelte. Po se pas ka sa po shkon me kilometra në orë, po na mundë me pa me mila. Sa shkon. Qërë një veç mranda. Nuk e kanë regulu fort mranda. 100 mila në orë. Gati duplo është. Ndo këtë 60 mila në orë është 120 kilometra në orë. Oho. Që për bjën dika. Që ta është 140 mila. Së po mujë me ditë sakt së është. Diku 270, as di sa kje kjo. Mdo këtë se 60 mile e 100 orë, së jo mi sigur. Tash nëse i graj 120 mile, do me thonë jon 200 orë. Po na e kalojmë 120-in. Se 200-in. Po që ashtu që po shkoj ka ofer 300-shit. Që e maksimumin. Ofer 300... Uuh! Kuqa kena këcy mirej! Veq edhe që tu... Po më pëlqem rada pe këqyrim njere. Nuk jo në fokusu shumë në detaje. Volani ose diqka. Nëse e ka në është dikush grafikin matë mirë. Për shambull... 4 giga ose diqka në është e aqet... Ma mirë grafiken më randa, po unë e kom 2 giga grafiken që shtu qeq mundeni me pa
qysh krejt mërenda nuk po më pëlqen, veç kjo AMD-a po më pëlqen shumë. Keri jo te për i mirë, keq që s'kon në i far keri që shtu që për me marë online me lujt me këta. Ka kere që kanë pru moca shumë të mira, kom pa për juve kini qef do e do Audi-a, do e do kanë qef BMW-a, në tonat kena mi bo me moca, do në mundu sa ma shumë tash GTA me qit Resident Evil 5-in që e kum lujt e kum hek qatë hard disk tash mu isha me transferu që ta për me vazhdu mi aqu fundin edhe normal kena me vazhdu edhe 6-in mi aqu fundin që ki kerim knaqi, tash dalim edhe në rrug pak me ta si del edhe Resident Evil 7 që normal kena thonë ato gjithë qysh duhet me lujt se grafika është streme plus e kanë bo mirë se e kanë bo first person që ajo po më pëlqen jo që po më pëlqen diçka që në loj që është ma mirë se kur luj lojna më pëlqen ma shumë third person qëtu mu po amo për me të tut ma shumë ata e kanë bo që ashtu first person se kur këthesh ose diçka me dal diçka me të tut që ako jena oh po ej e prishim kerin e prishim kerin ka dalë veç një minut nuk bën që shtu fix që nga shtu në ndreq opet e grithëm që tona po s'ka dhe e, a do një me gra ma shpejt o ju shtepjera ta shdana me provu që është kjo kjerne për kodra qim qka o puna këtina ne për kodra me hina test që që shtu që besom një si se o ka e han kodrën o i hunger kodrën i hunger shumë i mirë qka po përqenë se o shumë stabil që që shko po qëtë mirë film është film qka është e aty qështë se kanë bo par që ujki qështë se kam bo farmapi një kakë nukua laq e uj për me shti nuj dejnë gjys që ta më nashta mundë me moca me shti ato e provojmë që tash unë e kom bo perle që që shpo bo tash në gjyra si kur e zez net kështu kur është në dili kër e ka që ka me ndoni ju për që të pamje që shtu qëtë bukur së pebojmë në një pamje ma të mirë që shtu që ma së mirë që kjo që shtu edhe na mundë me bo një screenshot që tu dhe që shtu që screenshot u kry screenshoti që tu ona shve që aqesim që u mbush uj që tu ve që aqesim gëtë on edhe hecim u bo thëm nejli groj qëra qarë gjompi kena me botash bravo, veç më sëmë thuj se pëtën o, ndalë në vend shumë stabil shumë stabil edhe punë peqen e juve, nese ju ka pequ që kjo video sërëzisht e kom tash dumi u lutë edhe une se u këputin ton të u lutë po dumi u lutë edhe une kur gjo nuk kushton për gëta bile nese të e këshur qëtë video më sara me prek like prek e qëtë like edhe që ta donë në zemra shpirti që ta donë e bënë shërë qështu që shu më mërmenja si u ka pëlqy që kjo video test i qëti Mercedesit na shumë kjere të reja kena me pru edhe mi testu normal ku me pas edhe gara edhe gjithë shka 2017 përna vjen me shumë loja të reja që kanë me dal edhe shumë projekte të reja mos rënë me bënë shërë jeni matë mire, fanë deri që jeni pjesë e qëti qanelit, shihim video në